Ndërkasht tani të dashur miqë të emisionit Privet do të keni rasin të ndiqni një intervistë ekskluzive nga njëri prej aktorëve më të njohur në Turqi, Erkan Petkaja, i cili ishte në Prishtinë në promovimin e emisionit që transmetohet çdo të premt në Klan Kosova, qefi më i madh i Stambollit, i cili do t'ju sjellë aktorët MNZ të momentit. Se çfarë ka për të thënë ai për Prishtinën dhe për neve kosovarët, e ndjekim bashkë materialin e përgatitur nga Florian Halile. Viteve të fundit, Prishtina po dalte jetë qendra e shumë yjeve nga fusha të ndryshme që po vinë vizitë. E i fundi që i dha një xhiro kryeqytetit tonë ishte aktori shumë i famshëm turk Erkan Petkaja. I njohur për rolet e tij në shumë seriale, ardhja e tij në Prishtinën tonë kishte një sebeb. Emisioni Qefi më i madh i Stambollit të premte në javën e kaluar pati premierën e epizodit të parë në televizionin Klan Kosova. Dhe për këtë pikërisht ishte organizuar një ndaj me bashkëpunëtorët e emisionit në një nga hotelet më luksoze të kryeqytetit. Për të shtuar interesim në premierë ishte aktori Petkaja, së bashku me gruan e tij dhe stafin e emisionit që realizuan këtë cikël interesant. Linda Imami është producentja dhe prezantuesja e emisionit që tash shumë vite jeton në Stamboll dhe deshi diçka t'i japë edhe vendit tonë. Por lidhja që bëri ajo ka një domethënie interesante. Mendoj që qefi është lumturia. Pra ajo ka shumë me qenë lumturia është më e madhe se Stambolli edhe më e madhe se krejt bota. Po mbase na shqiptarët vetëm e kemi një fjalë të madhe që na kanë lënë gjyshet, stërgjyshet edhe kanë thonë qefi o më i madh se Stamboll, e kom lidh në atë aspekt. Po mendoj në qatë mënyrë më ka pëlqy, për ndryshe më falë për Shqipen, se muj me bo gabime, se që 23 vjetë, po mendoj turqesht edhe anglesht. Shumë nga shqiptarët u shpërngulën në Turqi në etapat të ndryshme luftash në Kosovë, dhe shumë familje atë janë betën duke u asimiluar, por jo të gjithë harruan se kush janë dhe nga vinë. Linda është një nga shumë shqiptarët që zgjodhi të jetoj në shtetin Turk. Unë në Stamboll jam që 23 vjetë, pra një vjetë para luftës. Kam shku, atëherë veç kur ka nisë lufta edhe ato. Veç kom mendu me dalë jashtë edhe me këshur shka mu i marit ma shumë, se gjithmon e kom posë vizionin pak ma të madhë. Gjithmon jom kon ma mendimet ma interesante i kom posë, po mdo këtë që qashtë. Edhe nejse jom dalë jashtë, jom shku në Stamboll edhe kom di vetën shumë mirë. Pra i kom posë dy mendime anë Stamboll, anë Londër e kështu, po kur jom shku në Londër, adin qysh, e kom di vetën si kur në Shpenë, Stamboll. Ndoshta pse edhe muamin e kom turke, edhe pse çdo verë kemi qenë në Turqi, e kom di vetëm pak më afër, se unë jam peshk, edhe jam e lidhur pak me familje. Kështu që nuk kom shumë më largu edhe shumë pra Londra, për mu, diqysh më ka do keftoft, edhe kom betë në Stamboll. Shumica e popullit të Kosovës viziton shpesh Stambollin, por jo të gjithë dinë se ku të argëtohen apo cilat pjesë të vizitojnë. E kjo është pikrisht arsyeja që ky emision nisi të realizohet. Që 3-4 vjet, tan kohën jam ty mendu çka muj diçka me bo me Kosova, den se një kohë me kom pas këtu, po edhe kohën e dytë po do me shti se burin e kom tërqeli, edhe normal që në shumë shpesh vinë Kosovë, po me ardhë pak edhe me puna, den, jo njerë në 3 muj, po me ardhë qdo muj ka njerë, edhe normal kom vendos me kry një pun të cilën, shoqërinë që e kom këtu mi kam bërë gjithmonë disa pyetje, për shembull, ku mundem mi me shku për me hangër mirë, ku mundem mi me shku më kënaq, ku me shku më pushim, gjithmonë kom pas si pyetje interesante për shoqërisë teme dhe me gjithë qef ju kom përgjigj, kom thonë, unë qëta po du me bërë program e jo vitë shoqërisë, po krejt Kosovës edhe krejt Shqiptarve po du mi ju të regu, ku munden më kënaq ma shumë në Turqi, në Stamboll, normal që rolin kryesore ka Stambolli, po edhe shumë vende tjera të bukra në për Turqi. Ndryshe nga Linda, që është më priardhin nga qyteti i Pejës, aktori Erkan Petkaja nuk ka asnjë lidhje me popullin tonë, por hera e parë e tij në Prishtinë doli të jetë interesante. Ajak bastum në dil, ama uçaktan gjerirken gjordum. Nga rukëtimi me aeroplan e pash tokën e Kosovës dhe pash që këtu është një tokë me bereqet. Pash shumë gjelbrim, një tokë me bereqet për mua është shumë rëndësishme, u befasova. Kur aterova, pash shumë njerëz, kosovarët më dhanë shumë admirim. Sa bukur, jam duke ndjerë vetën sikur se në Turqi, sikur se të mos jem në një vend të huaj. Ne güzel, yani çok Türkiye'de gibi hissediyorum kendimi şu anda. Yani sanki başka bir ülkede değilim ben.
Fama e tij është shumë e madhe në shtetin tonë, dhe pothuajse nga të gjithë njihet për rolin e tij në serialin e suksesshëm Paramparça apo Fatet e Kryqëzuara. Dhe kjo famë e bëri të ndihet komod në Prishtinë. No. No. Jo, nuk e kam pritur me të vërtet, nuk e kam pritur fare. Shumë jam i befasuar dhe shumë i lumtur. Nga tash do të rikthehem përsëri. Veçok më pollum. Do të na sumë pjegjam bre. Kosovarët njohen shumë yjet e Turqisë, por a janë edhe shqiptarët e njohur për yjet turq? Jo, ja, kimseyi tanımıyorum. Ben Linda'dan başka kimseyi tanımıyorum. O ayrı da. Përveç Lindës nuk e njoh askënd, por normalisht që shqiptarët i dua shumë. Kjo pasi që unë jam nga Diyarbakır. Çok inatlıdır biz. Emisioni që i kushtohet yjeve të Turqisë me intervista ekskluzive, jetës së natës, ushqimeve dhe atraksioneve në këtë shtet, ka filluar të transmetohet në Klan Kosova çdo të premte nga ora 21. Falenderoj që sonte jeni të gjithë që du me neve, me Klan Kosove, me Art Motion.